Në qytetin e Kuçovës, tashmë do të nisë funksionuari një kompani e cila do të ushtroj aktivitet në fushën e grumbullimit, përpunimit dhe paketimit të perimeve të kultivuara nga fermerët, dhe vlera e këtij investimi do të arrijë deri në 20 milion dollar. Ministri i Ekonomisë, Milva Ekonomi, ka nënshuar një marrëveshje me një kompani izraelite në mënyrë që fermerët të kenë se ku të shesin produktet e tyre. Në zonën e Beratit, sipërfaqja që ai merr për të angazhuar në këtë aktivitet është një sipërfaqe rreth 42.000 metra katror. E profiton nga kontrata e qeras me 1 euro për një kohë rreth 20 për një kohë 20 vjeçare. Dhe në momentin që kjo kompani merr përsipër të kryejë këtë aktivitet, natyrisht që angazhohet me dy ngjarje të rëndësishme. Njëra është ngjarja e investimit, dhe ngjarja e investimit ka të bëjë me shifrën e cila arrin 20 milion dollar për periudhën që do të punojë për këtë periudhë 20 vjeçare, ndërkohë që investimi fillestar është 2 milion dollar. Dhe në vitin 2018, kjo kompani do të ketë punësuar 50 punonjës. Ndërkohë, drejtuesi i kompanisë që do të investojë, tha se e gjithë puna do të zbatohet sipas projektit që është paraqitur në ministri, dhe se do të ndikojë në shtimin e sasisë së produkteve që kultivojnë fermerët.